Më 10 tetor, Komisioni Evropian do të njoftojë vlerësimet për reformat e ndërmarra në vendet që synojnë të anëtarsohen në Bashkimin Evropian. Maqedonia është në pritje të caktimit të datës për fillimin e negociatave të anëtarësimit. Pengesa kryesore për këtë vend janë mosmarrveshjet me Greqinë për çështjen e emrit, por ndërkohë Maqedonia duhet kryej edhe një sër reformash të brendshme, si dhe të përmirësojë marrëdhëniet ndëretnike mes dy komuniteteve maqedonase dhe shqiptare. Këto marrëdhënie kanë për bazë marrëveshjen e Ohrit të vitit 2001 që i dha fund konfliktit në Maqedoni për më shumë të drejta për komunitetin shqiptar. Për të biseduar mbi marrëdhëniet etnike në Maqedoni, sot kemi të ftuar në studio zëvendës kryeministin e Maqedonisë Musa Xhaferi, i ngarkuar me zbatimin e marrëveshjes së Ohrit. Zoti Xhaferi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zoti Xhaferi, a jeni ju optimist se Maqedonia do të marrë më 10 tetor një datë për fillimin e negociatave në Bashkimin Evropian? Jam shumë dakord se kjo është sfida ose dilema më e madhe që bëhet si pyetje, pavarësisht përmbushjes së obligimeve që ne në procesin e sipër i kemi kryer. Edhe unë kam shumë dilema se ne do të kalohem, për arsye se dihet që Greqia ka vendosur veto dhe kjo është e pakapërcyeshme. Në qeverinë e Maqedonisë, ju jeni zëvendës kryeministër që përgjigjeni për marrëveshjen e Ohrit. Çfarë ka mbetur pa u zbatuar në kjo marrëveshje? Në të fakt që të jemi më drejt për drejt, ndryshimi mentaliteteve, gjithësisht qasja ndaj fenomeneve vështërsive, është një proces i vështirë që po zhvillohet në Maqedoni, për arsye se me ndryshimin e kushtetutës dhe të ligjeve, ne nuk mund të detyrojmë njerëzit që ato të jenë më tolerantë, të kenë më shumë mirë kuptim dhe bindshëm të pranojnë vlerat demokratike të cilat i kërkon edhe Bashkimi Evropian, po të cilat i ka dhe fryma e marrëveshjes së Ohrit. Pra kjo është një nga vështirësi, mos bot kuptimi, vështirësia në ndryshimin e bot kuptimit njerëzve, ju mendoni në zbatimin e marrëveshjes? Në fakt aty ka dhe interesa politike, kuptohet të gjitha palëve, por ne nuk kemi rrugë tjetër përveç se të insistojmë të këmbgulim që marrëveshja e Ohrit është marrëveshja më pak e dhimbshme, kompromisi më optimal për gjitha palët, përndryshe opsionet të tjera janë më dramatike ose do të kërkojnë më shumë, kanë më tepër rrezik dhe mund të destabilizojnë akoma më keq Republikën e Maqedonisë, për arsye se ne dimë që është një vend i vogël, për nga territori i varfër ekonomikisht dhe ka shumë divergjenca, diversitete etnitetesh, dhe është konstatimi të gjitha qendrave se kjo është ajo rruga në përmes të cilës ne do të ndërtojmë kapacitetet dhe vlerat demokratike. Pikërisht kjo vështirësi në zbatim marrëveshjet Ohrit ka ndeshur në kritika Partia Demokratike Shqiptare në Maqedoni, madje ka propozuar për një marrëveshje të re. Si mendoni ju, a është e nevojshme për një fillim i një marrëveshje të re? Në fakt, marrëveshja kurnizë e Ohrit është pjesë e kushtetutës. Partitë opozitare, po të gjitha grupet, kanë të drejtë të iniciojnë ndryshimin e kushtetutës me propozime konkrete, edhe pse tash për tash nuk ka ndonjë atmosferë se palët janë të gatshme të hyjnë një dialogu të tillë, kur ne kemi përpara shumë sfida, siç është marrja e datës për fillim të procesit për eurointegrime, dhe ajo që është më kritike është se ne po stagnojmë në anëtarësim në NATO, e cila shkakton shumë shqetësime të opinioni për shkaq të sigurisë. Me këtë rast, mësi jem këtu, një kam edhe shqetësimet e mija se perspektiva e marrëveshjes së Ohrit është shumë e zymt nëse Maqedonia nuk do të jetë në NATO. Për arsye se ne edhe si koncept, edhe si siguri, si kornizë, e shohim bashkarisht këtë proces, dhe pastaj hapen edhe apetitet e tjera kur Maqedonia do mbetejë në një status quo si jo pjesë e NATO-s, se mund të vinë në shprehje opsione të ndryshme politike. Pra ju mendoni se të qenit në NATO do ta lehtësonte zbatimin e marrëveshjes së Ohrit? Jam mëse i bindur nga përvoja ime se ajo do të ishte garanca kryesore për arsye se apetitet e të gjithëve fqinjve se me Maqedoninë mund të eksperimentohet, do të pushonin, pastaj të gjitha palët do të bindeshin se kjo është rruga e vetme dhe me këto standarte duhet ju qasemi edhe problemeve gjuksore dhe problemeve zhvillimore dhe problemeve ndëretnike
dhe kjo është ajo korniza, formula që po dëshmohet e vetme. Të flasim pak për situatën ndër etnike. Para të kohët e fundit ka pasur një acarim të kësaj situate. Ka parasysh disa incidente në për shkollat shqiptare të Maqedonisë. Çfarë masash përmerë qeveria për kapërsimin e këtyre vështirësive, acarimeve ndër etnike? Ka një debat më të ashpër, ka iniciativa të komunave, të shkollave, gjithsesi ne po ndeshemi në praktik me të drejtat që decentralizimi i jep pushtetit vendor, dhe do të jemi si qeveri qendore dhe si parti politike më të guximshëm që ne duhet të avansojmë decentralizimin nëse nuk dëshirojmë të kemi konflikte më të mëdha në të ardhmen. Si vetmi alternativ solucion në 2001-shin se vallë të gjithë aktorët kishin dilemën për Maqedoninë do të jetë një decentralizim perspektiv apo një federalizim. Dhe kjo është një sfidë për të gjitha grupet politike. Nëse ne nuk do të vazhdojmë me avancimin më substancial të decentralizimit, vetvetiu do të linin grupe dhe do të hapet alternativa tjetër se mos vallë perspektiva e Maqedonisë mund të jetë një sistem federativ. Zë Gjaferi, kam dhe një pyetje të fundit, shkurtimisht ju lutem. Kohët e fundit, koalicioni juaj me VMRO dhe PMN ka qenë në krizë, është tronditur, do të thoja, për shkak të çështjes së një ligji për forcat e armatosura të Maqedonisë. Në qoftë se ky tension vazhdon, a rrezikon vendi të shkojë në zgjedhjet parakoshme? Dakord, ashtu është, gati po bëhet një muaj që është hap një debat me iniciativën e grupit të deputetëve nga partia VMRO dhe PMN për më shumë të drejta sociale, ekonomike të pjesëmarrësve në konflikt, për përfaqësuesve të shtetit dhe kjo ka hap një ka provokuar skenën dhe është në kundërshtim me atë që është në marrëveshje torit për arsye se nga gjitha palët është pranuar që do të ketë një pajtim, një amnesti dhe amnestia ka ndodhur dhe pas saj do të trajtohen të gjitha palët njëjtë. Ky diferencim çon drejt ndarjes të palëve brenda për brenda dhe ka rëndu menaxhimin e pushtetit brenda koalicionit. Ekziston dilema tjetër, zgjedhjet e parakoshme nuk mund brenda natës të zgjidhin këto dilema, dhe në atmosferë kaq tensionuese zgjedhjet në Ballkan rrezikojnë të shndrohen në konflikte më të përgjithshme dhe kjo është ajo kujdesi që bëjmë ne si parti që të shfrytëzohen institucionet që të mos del konflikte jashtë institucioneve dhe fatkeqësisht nuk do ta përballojnë zgjedhjet e parakoshme atë. Zotë Gjaferi, ju faleminderit për intervistën. Faleminderit edhe juve.